Javën që shkoi emisari amerikan Gabriel Escobar ka thënë se nuk ka arritur ta bindë kryeministrin e Kosovës Albin Kurti që të pezulloj vendimin për ndalimin e monedhës serbe në Kosovë dhe se shpreson që të gjendet një zgjidhje ditën e martë kur krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë do të takojnë në Bruxelles. Por me vendimin e institucioneve të Kosovës për heqjen e dinarit është pajtuar dhe avokati Spartak Njela, i cili ka kërkuar që dinari të hiqet urgjentisht nga Kosova. Për dinarin Albin Kurti ka të drejtë, duhet hequr urgjentisht nga qarkullimi. Dinari është monedha e ish pushtuesit, ka theksuar Njela. Teksa ka folur për pasoja të padëshirueshme, zyrtari Escobar është shprehur i zhgënjur me qeverinë e drejtuar nga lëvizja vetëvendosje. Ai ka thënë se nuk do të ketë masa ndaj Kosovës për dinarin, por vetëm pasoja. Por ndryshe mendon avokat Njela, sipas tij, nuk do të ketë pasoja për Kurtin lidhur me dinarin. Asgjë nuk ka për të ndodhur. Amerikanët nuk janë kundër, është shprehur Njela. Avokati gjithashtu komentoi dhe vendimin e qeverisë Kosovës për kalimin e 24 hektar tokë te manastiri Deçanit, për të cilën tha se kryeministri Albin Kurti nuk veproi mirë dhe ka gabuar.